Plotësimi i stafit me punonjës është kthyer në një sfidë për bizneset në sektorin e turizmit kryesisht gjatë verës. Arsyet për këtë situatë, sipas ekspertëve, janë disa. Mungesa e sigurisë është kryesorja. Kjo si e pastaj dhe kushtet që i përmban në vetë vete, kjo mungesë sigurie. Kushtet duke filluar nga pagat, që nuk janë të lartat, nuk janë mjaftueshme. Vazhdojmë të nga keq menaxhimi i hoteleve dhe i rezorteve që këto punojnë janë detyruar të punojnë me to, duke marrë parasysh faktin që këto hotele menaxhohen kryesisht nga familjarë, jo nga ekspert fushës. Në këto kushte, punonjësit e kualifikuar e kërkojnë të ardhmen jashtë vendit. Edhe ato pak shkolla profesionale që prodhojnë punonjës në lidhje në sektorin e turizmit, janë të prirur, janë të orientuar që studentët që mbarojnë aty, të largohen jashtë, duke marrë parasysh që atje ka një farë sigurie dhe paga më të larta. Vitet e fundit shumë biznese e kanë kërkuar zgjidhjen duke rekrutuar staf nga jashtë vendit. Eksperti Leonard Seferi këtu vëren një tjetër problem. Shumë rezorte kanë marrë gjithë stafin e pastrimit nga Filipinet dhe të themi. Këto punojës që vinë nga jashtë sigurisht që trajtohen me paga më të larta. Nëse do të pagueshin shqiptarët me tarifat që po paguen të huajt që vinë në Shqipëri, ato do të kishin një rendiment, një produkt minimalisht 2 herë më të lartë. Mungesën e fuqisë punëtore për shkak të largimit masiv kryesisht të rinjve po e vuajnë shumë sektor të ekonomisë.